Ditë dhe sene për shumë kërë mashkulli, ka një punë si temen. Jo, në i sene që mashkull është i kesh, po një farë formën nuk është rahat. Po unë gjithmonë e kome me dije që ti e mas më nësi e për mu. Of, normal puna, karjera, po ti e më nësi. Sigurisht zbëj sene që nuk komenojnë mu, as ty, as neve, asë kom bada ma heret, se nuk kom natyra em. Po do me ekstra siguru që si bëj, sepse ajo është në nësi për mu. Aji individ, une i la komplet, pa pik problemi, sepse ajo është në nësi për mu. Sepse une me nëj, e pos jetë me to. E kupton? Që vetë marrë për fmi, po, i do une atë dy minimum. Ja. Sa do e dy? Ja, minimum. Me to. Për një që jëmë, fajn, e kom... Oh. Yeah. Come with them.